Prkeq për nabarumen. Haseq për nabarumen. Vaj për nabarumen. Ati gjan inqele, ova, lasat e la mura inqa. O, oh, ta gaja, o oh, murgina. E ti, batsu erku tari araq e sore, ajste. Enzi përna pare që. Aj, tati gjan vahcelir, bavol batsu erku tari araq e le. Në që esëm i kajne gorru mjanën, përna balu me mbanën anëm, ajtë havet tanën. Vahki la pajrën e veri shumë, ta gaja.